se sot me datën 7, shkurt të vitit 1988, grupi ynë I përbërë prej shokëve, Bajrush Doda, kantar I vjohur, një jetër dhe instrumentalist, Imar Mulliqi, Hajdar Doda, Emrush Bremaj, edhe Xhavit Aliqkaj, bëm një incizim për qefin tonë, që të nëmbetet kujtim për ditët e ardhshme, kur një ditë edhe ashtë të duhet të lëmë muzikën dhe të nëmbesin këto si shej I një shëqërije të njohur, një shëqërije të dashur, kështu pa hile. Incizimet I kemi bërë në odën e zeqëramës, në një mikpritje thjesht të bukur, si që ka hije të odave shqiptare, dhe në një prezens të musafirëve dhe shogëve të anë, kështu të dashur, Nekbe Tyqit, Daut Maliqit, dhe sigurisht antarë kësaj familje, Miftar Doda, Jashari, dhe një herit, edhe një kamerman, pak me më shekur atje, Ahmet Mulliqi, kështu së të bashku, kalion qatë sa qastë të mira, të cilat sigurisht dhe të lesit parë duarëve një kohë të gjatë. I falenderojmë të gjithë, edhe një prisit, e se dhe mos Bajrush Dodën që ja kemi munduar pak, veç për hirtë shëqëris, një shpeshe ka sakrifikuar, dhe nuk ka kursyër edhe kështu pikën e fundit të mundit e të njerësës. Edhe njerë falenderojmë të gjithë. Falenderojmë për te, Bajrush Dodën fjallë, Në më të tjarë të ti pak. Kujtim kështë të fjallë së që të zari. Shka kom të zonë mërë gjerë të mishkej. Vjetë të bojnë dretën. Kërë është një kësi ambienti, kërë është shëshnije, që e cekë edhe vetë që është shumë shëshnije pasër. Unë jam shumë I knaqër, ndoshta edhe në vjetë të mija